Me anë të së cilës kemi arrit të ngrisim zonën prej rrëth 500.000 njerëz për shkak të shkeljes e të drejtave të vajzave me shamjet të cilat ju kanë, të cilave ju kanë ndërprej shkollimi, me ju leju dhe me u ndryshu një uzim administrativ i cili për mendimin e shumicës njerëz është i pa drejt e po ashtu edhe si pas ligjeve në fuqi është i pa drejt përkatësisht edhe si pas kushtetutës Kosovës është një uzim administrativ i pa drejt i cili pa drejtësisht është në dëm të vajzave me shami. Po ashtu kemi... Pa që keni dhënë një kontribut me sjetë sociale për këtë? Po, po, është ndoshta fushata më e suksesshme që kemi arrit deri tash për shkak se angazhimi ka qenë tepër i madh, domethënë kemi pasur një engagement prej rreth 500.000 personave, të cilët janë marrë për 15 ditë me aktivitetin në rrjetet sociale përkatësisht me shpërndarjen e hashtagut ndryshon e udhëzimin administrativ për shamin. Edhe besojmë që ne ja kemi arritur qëllimit pavarësisht rezultatit që do të jetë në fund pasi që të vendos gjykata, për shkak se tashmë veç se kemi procedu edhe në gjykatë këtë kërkesë tonë në legjitime. Për shkak se ne mendojmë që duhet të ndryshohet dhe këtë ka thënë edhe kanë thënë edhe institucionet tona disa herë për shkak se nëse e njëjta kërkesë arrin në gjykatën e Strasburgut domosdoshmërisht do të jetë në të mirë të vajzave me shami, pra do të aprovohet kërkesa për ndryshimin e këtij udhëzimi administrativ. Faleminderit. Po, tek roli i shoqërisë civile në ndërtimin e opinionit publik, cili është roli i shoqërisë civile? Roli i shoqërisë civile në ndërtimin e opinionit publik është shumë i madh. Është ndoshta ndonjëherë është edhe vendimtar, për shkak se zakonisht të shoqëria civile, të disa organizata të besueshme, opinioni publik ka një besueshmëri të madhe, edhe po të mos kishin qenë disa organizata dhe disa media, ndoshta shumë gjëra do të kalonin heshtje. Për këtë arsye, ndërtimi i opinionit publik nëpërmjet shoqërisë civile dhe nëpërmjet mediave është shumë i rëndësishëm edhe ndonjëherë është edhe i domosdoshëm për shkak se mediat dhe shoqëria civile e luajnë rolin ndoshta ndërmjetësues ndërmjet institucioneve dhe popullit të cilët i zgjidhin këto institucione. E luajnë rolin ndërmjetësues dhe informues për shkak se shoqëria civile ka edhe aspektin monitorues në institucione publike dhe në institucione lokale. Disa prej organizatave MNZ të shoqërisë civile në Kosovë e kanë këtë rolin monitorues në për institucione komunale, në për komuna, po ashtu edhe në për qeveri, parlament dhe në për gjykata. Pastaj informacionet të cilat ato i plasojnë në për media dhe për mes medjave pasaj të qytetarët, ndikojnë në ndërtimin e një opinioni publik për mes të cilit ndoshta mund të ndryshohet komplet qasja e popullit karshi institucionet. Pra është një rol ndoshta i domosdoshëm në periudën e të një pukën cilin për jetojnë.